Americans voted in this year's general. Udhëheqësi I shumicës në Senat, Mitch McConnell, ka qenë ndër të parët që ka uruar Biden, I cili theksoi se edhe pse ka shpresuar për një rezultat tjetër të zgjedhjeve të 3 nëntorit, Kolegji Zgjedhor ka folur. Sot dua të uroj presidentin e zgjedhur Joe Biden, të gjithë Amerikanët duhet të ndjehen krenar që vendi ynë ka zgjedhur edhe gruan e parë si zëvendës presidente. Tha McConnell duke uruar zëvendës presidenten e zgjedhur Kamala Harris. Kolegji Zgjedhor konfirmoi të hënën fitoren e Biden kundrejt Trump, megjithatë, presidentin në largim vazhdon të refuzoj rezultatin dhe vazhdon të ngrej pretendimet të pabazuara për mashtrime në zgjedhje. McConnell është zyrtari I parë I lartë I Partisë Republikane që uron Biden. Biden ka fituar zgjedhjet e nëntorit me 306 vota elektorale të kolegjit zgjedhor, duke mundur presidentin aktual Trump, I cili ka fituar vetëm 232. Presidenti I zgjedhur I Shteteve të Bashkuara do të inaugurohet me 20 janar, pas vërtetimit të rezultatit nga dhoma e përfaqësuesve me 6 janar.